Dini fort mirë, në disa konsultime që i kam bërë me njerëzit që punojnë në ndërmarrjen publike për pastrim që është në Shkup, më shumë të ushqim gjuhët në Ramazan. Më shumë të ushqim dhe bërdhoke që ka në Ramazan. Ku jemi 12, 13, deri në 15 orë pa ushqim, agjërushëm, dhe do të me ushqim në mbetit me kalu një kohë shumë të shkurt, 3-4 orë ndoshta, më shumë të në përkombe të ushqimi dhe bereqeti në muajnë e Ramazanit. Që është fatkeci, si pasoj mos kuptimi të këtyre regullave që kanë të bëjnë me mesatarin në ushqim. Dhe konsultoni në dikën që punon në dërmarën publike për pastrim që është në Struk, do të shihni se, ndoshta përgjigja e një do tjetë edhe këto. Unë po flasë për Shkup. Në vendet ku jetojnë musliman, të së të edin vlerën e bereqetet dhe të mirave të Zotit, por më shumë të në përkomben në muajnë e Ramazanit. Si pasoj e mos respektimit të këti parimi mesataria në raport me ushqimin.